Unë u bë një kohë gjatë që po lutem për një të afërmin tim i cili më ka ndruar jetë, po thuaj se lutem për të në çdo namaz. A është kjo lejuar? Absolutisht është lejuar. Edhe pse këtë mund ta bësh në çdo namaz, nuk përbën asnjë lloj problemi. Pse? Sepse ti nuk beson se kjo është prej fejes apo kjo është prej sunetit, thjesht dhimbja ta kujton njeriu që ka ndruar jetë në namaz dhe momenti më i mirë që mund të lutesh për një person është që kur je në namaz. Kështu që absolutisht mund ta bësh dhe mund ta vazhdosh lutjen për personin i cili ka ndruar jetë, Zoti e mëshiroft.